Live from Tirana. Live from Tirana. Jam me Manjolla Llojën, një personazh që kishte para personazhisht kisha vite pa e takuar një herë. Na u puqën prapa antenat. Do të flasim. Në kohën kur ishte fëmijë vet. Që në 2015-16 në adoleshencën time. Unë me Manjollën kam pas një marrëdhënie, le të themi, njohje tek gjithfonë film festival që nuk e di organizohet më. Jo. Në Shqipëri. Absolutisht jo, po ka qenë një gjë ndryshe për kohën atëherë, një kujtim shumë i bukur lumtur që ka përjetuar. Vërtet, e vërtet kjo. Kemi besoj të gjitha palët, si më thon, kujtime më të mira. Por sot jemi për festivalin Mbarëkombëtar të Këngës për Fëmijë, në edicionin e 60 vite festival. Që nuk është pak, një pasuri kulturore do ta quaja unë. Manjol, si ka qenë ky festival në aspektin tënd si pjesë e brendshme? Tani më e festivalit si pjesë e asaj armaturës që quhet festivali i këngëve për fëmijë. Shumë kënaqësi për mua njëherë që të jemi bashkë edhe aq më tepër të jem rikthehem në Albania, se është gjithmonë shumë qejf. Festivali për mua këtë vit sigurisht ka mbartur me vete një përzierje ndjesish, për faktin se në plan të parë duhet të them që për mua është rikthim i 22 viteve me radhë. Po për herë të parë un kam patur produksionin e plot ekzekutiv të tij për shkak të mungesës fizike të profesor Kujtim Alis prej gati se një viti, prej të cilit është dedikuar dhe një çmim, është atribuar dhe një çmim. Po, është atribuar një çmim nga Bashkia e Shkodrës, me të drejtë thosha. Kështu që ne këtë vit kemi bërë një riorganizim të stafit që organizon festivalin, duke mos patur një drejtor të këtij festivali, po duke patur të ndar anën artistike nga ana e produksionit ekzekutiv. Dhe unë këtë vit jam marr me produksionin ekzekutiv, pa u marr as me skenarin, as me të ftuarit, as me, le të themi, gjetjet artistike që një spektakël kërkon që të ketë brenda, po thjesht me organizimin e tij. Me thënë të drejtën, produksioni për mua është një fush fantastike, që e kam me shumë qejf dhe që mendoj, ndoshta e kam gabim, po duhet ta provosh skenën në 360 gradë dhe pastaj të bësh produksionin, që të kuptosh realisht çfarë është e nevojshme, se nuk bëhet fjalë thjesht që të gjesh paratë ose institucionet që do të ndihmojnë ose të bësh bashkë njerëzit më të mirë ose më të aftë që duhet punojnë për të, po duhet të njohësh energjinë që skena ka, që produkti ka nevojë, duhet të dish çfarë do i bëj ata fëmijët që janë protagonistat ty të ndjen mirë, që ta kesh këtë parasysh kur ta organizosh të gjithë gjën. Kështu që si vjet për mua festivali e ka patur këtë gjë totalisht të re. Mund të them që shumë gjëra janë bërë mirë, ka pa diskutim gjëra që duhen përmirësuar, por mendoj modestisht që në kushtet që ne punuam këtë vit kemi dhuruar një festival të mirë. Për sa kohë më shumë se 120 fëmijë, 165 fëmijë, në fakt, për qenë saktë. Specifikisht 165 fëmijë. Të ndarë në pjesë të korit, kërcimtar, po, edhe pluhet muzikore. Po, edhe solistët, pra të gjithë këta 165 fëmijë janë të kënaqur, edhe mezi presin që kthehen vitin tjetër prapë, mund të themi që festivali funksionon. Pastaj, çfarë ka për të rregulluar brenda është detyra gjithmonë e ne të rriturve që të ulemi, të analizojmë edhe të përpiqemi ta përmirësojmë për edicionin tjetër. Festivali na thret kënga fituese, një material shumë i veçantë, nga dy të rinj shumë të talentuar. Sa shpirt kanë këngët e fëmijëve sot e kësaj dite? Ti si manjoj festivali, që ke... festivali përzien ndërthur me njëri tjetrin artistë të një kalibri totalisht të provuar tashmë në Shqipëri, jo vetëm për nga mosha e tyre, po edhe për nga përvoja, me zëra krejt të rinj, fëmijëve krejt të vegjël. Kështu që mendoj që gjithmonë në festival ka nevojë për këngë të ndryshme, për larmit atyre që i krijojnë, po që secila normalisht merr një ngjyrë tjetër, një ngjyrim tjetër nga fëmijët që i këndojnë. Në gjykimin tim, me thënë të drejtën, kënga që ka fituar këtë vit është një këngë, le të themi, nga ato që janë, si thua, të shkruara për të mbetur në historinë e festivalit për shkak të tematikës që ato mbartin, sepse kënga i dedikohet ekskluzivisht festivalit të Shkodrës në fëmijëve. Kjo ndoshta një edicion jubile, është një gjë që qëndron mirë. Në gjykimin tim, krejt
jo profesionist në muzikë, po si një ardhëse e madhe e muzikës për fëmijë, unë për vete jam gjithmonë partizane edhe vlerësuese e këngëve që i rrin botës së fëmijëve, dhe ajo që mua më ka prekur në këngën që është fituar, është nderuar me çmimin e parë këtë vit, është emocioni i jashtëzakonshëm i fëmijëve që e kanë kënduar, të cilët nuk e prisnin fare që të vlerësoheshin. Janë solist, se shiko, ka një gjë që është shumë simpatike për të thënë. Fëmijët e Shkodrës në shumicën e rasteve janë në fakt fëmijët më të talentuar që marrin pjesë në festival. Këto e kam thënë në disa raste dhe nuk është në një kështu përmburje, po ka të bëjë me përvojën e tyre të gjatë dhe punën intensive që bëjnë në kor. Mirë po, duke qenë se festivali është mbarëkombëtar, fëmijëve nga Shkodra nuk ju vjen shumë rradha për të qenë solist, sepse shumica e kompozitorëve i sjellin këngët bashkë me të drejtë, me solist nga qytete të ndryshme ose nga treva të ndryshme shqiptare. Dhe dy fëmijët që kanë kënduar këngën fituese janë fëmijë që janë vendosur në ditët e fundit që do e këndonin atë këngë, sepse pritej që të ishin dy fëmijë të tjerë në fakt për ta kënduar, po për shkak të siç shkojnë gjërat gjithmonë në momentin e fundit, autorët kanë bërë këtë zgjedhje që ta këndonin dy nga fëmijët e korit. Dhe në momentin që ato janë përzgjedhur, ato e kishin fituar, le të themi, festivalin e tyre. Imagjino pastaj kur e fituan me të vërtetë, që emocioni në sytë e Irsës edhe të Samuelit janë pa diskutim shpërblimi më i mirë, edhe mbyllja e çdo lloji argumentimi, a duhet fitoj një këngë, a duhet fitoj një tjetër, këto janë gjithmonë çështje që i përkasin jurive. Ajo që është shumë e rëndësishme është që fëmijët të kënaqen edhe këngët e mira të ngelen në vite. Patjetër, një kjo dhe të kemi një spundo për zëra të rinj, ëh, që të vazhdojë dhe të le të themi të vazhdojë kjo traditë. Festivali është laborator që vetëm prodhon zëra. Dhe kjo për fatin ton të mirë, për shkak edhe të një, le të themi, këmbgulje të jashtëzakonshme të njerëzve që kanë punuar ndër vite, qëndron aty e pa lëkundur, sepse fëmijët këndojnë drejt për së drejti, dhe si të tillë, edhe nëse një vit gabojnë, le të themi, është normale. Në vitin tjetër atë do e kenë krejt qartë që kjo është një skenë që kërkon talent edhe shumë punë, kështu që duhet matesh mirë kur ti ngjisesh atë shkallë. Edhe është vërtetuar. Monako nga Letri Vula vjen tani, pas pak do të rikthehemi sërish me Manjolën për të folur edhe më tepër për historikun e festivalit. Po dhe pse jo për ta pyetur pak Manjolën në aspektin prindëror, se si ajo inkuadrohet me format artistike të ndryshme. Pas pak. E lam bisedën tonë tek festivali, po unë do të pyes pak Manjolën si ka evoluar të bërit art për fëmijë nga vitin në vit. Në këtë 5 vjeçar, tani që teknologjia po bën të saj, jo nimi për më globalist, ndoshta dhe herojnët që mund të kemi pasur ne si breza janë zhbërë, tani kanë ardhur herojnë të tjerë, etj. Kjo është krejtë normale. Krejtë e shpjegueshme. Unë vazhdoj të them që unë jam mbështetëse e fortë të teknologjisë kur ajo përdoret për mirë. Do thënë nuk jam nga ato prindrit që tmerrohem se fëmijët po prekin celularin ose kompjuterin, por nuk jam as nga ato prindrit që celularin ose kompjuterin e shoh si një mënyrë për të bebisit fëmijët. Pra ti ke mundësinë edhe në rastin e krijimit këngëve që me anë të teknologjisë të favorizosh krijimet që të shkojnë më bukur te fëmijët dhe të jenë më lehtësisht të kapshme prej tyre. Çfarë kemi bërë ne për shembull në këtë drejtim nga ana e krijuesve? Patjetër, kjo është totalisht e ndjeshme dhe pranueshme, pra përdorimi i teknologjisë për të krijuar më mirë muzikë ose edhe për të frymzuar, le të themi, sepse ti je tashmë ke shumë më tepër informacion, ëh, edhe e kupton që çfarë funksionon diku, si mund përshtatet ajo me realitetin shqiptar. Nga ana tjetër, ajo që po thosh ti është krejtë e vërtetë, sepse temat që fëmijët prekin sot ose dëshirat që ato kanë janë normalisht shumë më të globalizuara se sa ato të fëmijësime, për shembull, kjo është totalisht e qartë. Për shembull, këtë vit në festival fëmijët i këndojnë edhe patave, edhe flutrave, edhe zogjve, po i këndojnë për shembull edhe ëndrrës së tyre për të bërë si Dua Lipa. Kështu që sigurisht e tërë kjo pasqyrohet. Ndërsa nga aspekti i produksionit, ajo që ne kemi bërë, mendoj këtë vit më të mirë menduar akoma se sa në dy vitet e shkuara kur ka nisur kjo përvojë, është krijimi i videoklipeve të animuara për çdo këngë,
që do të thot, krahas atij formatit zyrtar të festivalit që filmohet dhe transmetohet skenik. Po, transmetohet drejt për së drejtë e më pas edhe ripërsëritet në televizion, në kanalin e festivalit në YouTube, ne i hedhim të gjitha këngët të animuara. Pra duke prodhuar le të themi një film të vockël vizatimor për secilën prej tyre, ku sigurisht janë pasqyruar autorët edhe fëmia që e këndon, por mendoj që është shumë e rëndësishme edhe një element tjetër është i shkruar edhe teksti sakt, sepse detyroam ta them shumë shpesh këtë, nuk dua të bien përsëritje, po është e vërtetë që në po të futesh në YouTube dhe të kërkosh këngë për fëmijë mund të gjesh shumë, po një pjesë e mirë e tyre janë të bëra në mënyrë të shëmtuar. Jo thjesht sepse janë, domethënë, të kënduara keq ose të marra fjalët si ma ka kapur mua veshi edhe e kam kënduar ashtu si kam dashur, ose për shembull njerëzit nga dëshira për të bërë kujt dijon të famshëm fëmijën e tyre kanë vënë për ta kënduar një fëmijë që nuk di ta këndoj dhe këtu s'ka asnjë gjë për të ardhur keq, po thjesht nuk e bën dot atë gjë. Dhe janë le të themi shpesh herë të shkruara me gabime, të animuara në mënyrë të shëmtuar, duhet të thënë. Jo, ose ndoshta edhe cilësi i produksionit në vetë vetë, po. Për shembull, kënga më e klikuar, nuk ndoshta edhe di, ndoshta se di, po ta them, për fëmijë që ti e gjen në YouTube është një këngë, do përdor epitetin e tmerrshme, është një mac o kok dac dritë e bishtin në për. Një e tmerrshme, e tmerrshme. Po, po, po. Kanë 38 milion klikime. Po, po, un jam e bindur që ata më shumë e kanë klikuar të rriturit për të parë ç'a tmerri është ose për të qeshur ose për të bërë virale për gallat sesa fëmijët. Kur ishim në pandemi, un kam bërë një eksperiment, le të themi, që një nga këngët që i pëlqente më shumë nipit tim, ja kam bërë, si më thën, dhurat të animuar nga një vajzë profesioniste dhe kemi hedhur në kanalin e YouTube-it. Dhe kënga pa patur asnjë lloj sponsorizimi ose përpjekje për t'i bërë PR, brenda më pak se një muaji arriti një numër shumë shumë të madh shikuesish. Se duhet kesh parasysh që ne ishim jo vetëm ne, por tërë bota brenda në shtëpi dhe ajo që bënim ishte që përpiqeshim gjenim mënyra për t'i mbajtur fëmijët angazhuar. Dhe ti kërkoje këngë për fëmijë dhe diku të dilte edhe kjo kënga dhe ishte shumë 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 e klikuar. Dhe prandaj po them, ti mund ta përdorësh teknologjinë për t'i krijuar fëmijëve qasje me atë që është muzika e shkruar për ta, por që është e bërë mirë, pra profesionalisht, është e qepur, është e kopësitur që të vitë fëmijët. Po, por dhe mëson se kjo është e rëndësishme. Po patjetër. Manjolla, si është raporti sipas teje i fëmijëve të sotëm, mi të rinjve, pse jo, mes famës dhe të përmbushurit të shpirtit artistikisht? Shika, un kam vetur një program në televizion dedikuar këtij 60 vjetorit festivalit që po vinte dhe kesh në Korë apo jo? Po, në Korë, po. Ka patur 4 javë përpara se të shkonim në fundjavën e festivalit. Dhe një nga gjërat që aty më ka bërë shumë shumë përshtypje ka qenë një vajzë e vogël e cila është 9 vjeç, po që në Korë është që kur ka qenë 4 vjeç e gjysmë. Pra, si më thën, një vajzë me një karrierë 5 vjeçare. Një pionere e Korit atë festivalit. Dhe kur unë pyeta që a mërzitesh ti kur nuk je soliste? Ajo më tha, po unë jam në Korë, tha, dhe prapë mundem me kënu, dhe kjo është gjë shumë e bukur. Dhe më thën, është shumë e vërtet kjo që ti thua, që ne të rriturit, dhe për këtë gjithmonë fajin ne të rriturit e kemi, dhe për gjëjsin, i nxisin fëmijët që të marrin protagonizëm të panevojshëm, i cili nga një herë, jo vetëm që nuk i knaq, po edhe i bëhet bezdisës ose pengues në formimin e karakterit tyre dhe në çfaqjen e asaj që ato në fakt duan të bëjnë. Ka shumë herë prindër të cilët, si më thën, nuk kanë arritur të bëjnë vetë ca gjëra ose mendojnë që mënyra më e mirë për, si më thën, për ta kënaqur fëmijën, për ta përmbushur atë është që ti dhurojnë skenën ose ti dhurojnë një këngë. Shika, unë mendoj gjithmonë që prindrit duhet patjetër t'i krijojnë fëmijëve mundësinë që t'i qasen artit. Jo për të bërë domosdoshmërisht artist, po për të bërë edhe spektator të mirë, edhe për të kultivuar veten, edhe për të shtuar shijet, edhe për të qenë, si më thën, njerëz më të butë në komunikim, sepse sa më shumë art të përthithesh, aq më i mirë bëhesh në vetvete. Kështu që mendoj që kjo fama te fëmijët duhet të jetë një çështje që nuk duhet vinë pyetje fare. Ne nuk duhet shohim që të kënaqim një fëmijë se ai u bë i famshëm. Ne duhet shohim që të kënaqim një fëmijë
si një fëmijë, edhe një fëmijë kënaqet kur gëzon, kur qesh, kur i pëlqen ajo që po bën, kur gjen miq, kur argëtohet, kur djersitet atje, kur luan, këto janë, le të themi, ato filtrat në të cilat duhet të kaloj veprimtaria e një fëmije që ne si princi të rritur themi që okay, po bëjnë gjë të mirë me këtë fëmije, e kënaqja. Po që ta bëjmë një fëmijë të famshëm, me thënë të drejtën, më duket një ego e smur për i të rrituri. A kjo do thotë të bëjmë prindin të famshëm? Po, pak a shumë, pak a shumë. Manjol, për ta përmbyllur, çfarë të pret së shpejti? Në udhimin tënd mbushur me iniciativa të reja edhe me po themi eksplorime të reja të vetë Manjolës. Shika, un kam një të mirë të madhe, mendoj, me modestim janë, që përpiqem të bëj gjëra që s'kan lidhje me njëra tjetrën, të cilat më lënë, si më thënë, që të ftohem edhe të ta shoh pastaj projektin artistik të radhës me qetësinë që ai ka nevojë. Është përmbyllur festivali, un në lidhje me, le të themi, organizimin edhe produksionin, ndihem shumë e kënaqur këtë vit që jam pjesë e ekipit që po punon për edicionin e 6 të Zafest, që do të jetë në fund korrikut po në Shkodër. Po pastaj në aspektin e një produksioni për fëmijët, sepse aty është, si më thënë, edhe themra akilit e imja, pavarësisht punës, le të themi, zyrtare prej sociologu, kam filluar të shoh ëndra me sy hapur për një produksion muzikali për fëmijë kushtuar atmosferës fund vitit. Super, dhe uroj që ëndra me sy hapur të mbetet dhe me shpirt hapur. Po shpirti është i sigurt, shpresoj thjesht të gjej të hapur edhe dyert që do më duhen për të realizuar këtë gjë. Faleminderit shumë yll që ishe pjesë e radios sot. Faleminderit ty, kënaqësi gjithmonë. Edhe u çmallam pas kam marrë radios. Vjen tani Yellow Sweater nga Dani featuring Pierre Stement. Live from Tirana.